Përpara se të ndajemi, do të desha të njoftoj se kjo është dita ime e fundit në Zërin e Amerikës. Pas kësaj, unë dal në pension për të ndjekur pasionet të tjera në jetën time. Pas pothuajse 3 dekadash, ndihemi privilegjuar që punova në këtë institucion kaq të respektuar që tradicionalisht njihet si Zëri së vërtetës. Por unë do të desha të them ju të gjithëve, shikuesve tanë, ju faleminderit për mundësinë që më dhatë për të hyrë në shtëpitë tuaj, për të folur hapur me ju, për të ndarë me ju lajmet nga Amerika dhe nga bota. Në këto momente kujtoj njërën nga ngjarjet kulmore të karrierës sime, 12 qershorin e vitit 1999, kur hyra në Kosovë pas trupave të NATO-s dhe raportova prandaj për Zërin e Amerikës me një telefon satelitor. Ngjarje si kjo dhe të tjera do të mbeten të pashlyera në kujtesën time. Kur u krijua Zëri i Amerikës rreth 80 vjet më parë, prezantuesi i saj William Harlan Hale tha disa fjalë monumentale që ne i përmendim vazhdimisht, i përmendim si kredon ton. Ai tha: "Lajmet mund të jenë të mira për ne ose të këqija, ne do t'ju themi të vërtetën." Të raportosh të vërtetën nuk është diçka e lehtë, sepse kërkon guxim, kërkon shumë punë. Dhe unë besoj se gazetarëve të Zërit Amerikës që punojnë jashtë ndërhyrjes nga qeveria mund të njihet plotësisht kjo merit. Prandaj them se për mua ka qenë një nder nëse kam ndihmuar sadopak, një nder i veçantë nëse kam ndihmuar në këtë përpjekje. Për Zërin Amerikës, unë jam Ilir Ikonomi. Natën e mirë.